Tha pejgamberi së sellem, kanë ku më shah, kanë e ku më ofendu, le të vjen le të amërë të une, le të vjen le të amërë të shahëmën, le të më shahëje, kanë e ka shah Muhammedi së sellem, kërkan nuk e ka shah përse zemra e barë dhe ti nuk të veron të që me shku të Zoti Gjelle Gjelaluhu, me dhimta dhe me padrejtësi të mundshme eventuale. Atare sahabët fillun me qajt, fillun dhe i thanë, ja Rasul Allah, të dojna më shumë se babadhart, të dojna më shumë se nëna tona, ja Rasul Allah, tha aju njerës, mos më prekni Ebu Bekrin, mos më prekni Ebu Bekrin, sepse më ka libu më shumë ti, më ka dalë sot më shumë ti, ka thonë këti, nuk ja pagu jone, ja pagu Zotive Gjelle Gjelaluhu. Andaj malkimi Zoti Gjelle Vala qovë mbi ata shka e shajnë Ebu Bekrin, edhe Omerin, tha pejgamberi a.s. Mbill në kitë dirt, mbill në gjamat të cilat janë drejt gjamiës tejme, vesh derën Ebu Bekrit mos më mbill në. Atër tha pejgamberi a.s. Thirën Ebu Bekrin, thirën Ebu Bekrin le të falë namazin, le dale imam. Atër Ebu Bekrin radiallahu anë, me shumë mërzi, me shumë vështirësi, zdin të qishmi azon, vejnën pejgamberit a.s. Dullë dhe falë jacin. Pejgamberit, në vend të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe muslimanë ju këshin dru ndjenjat, ju këshin përzi ndjenjat, jo që se dëshin Ebu Bekrin, po Muhammedin e dëshin ma shumë sallallahu alaihi wasallam. Tha sa keq për babën tem, sa keq për babën tem, a dërda pejgamberit alaihi wasallam, jo i Fatime, së është keq për babën tem, se kjo është e fundit prej dhimtave të babës tem, pas saj mos ka dhimtë baba jatë, sallallahu alaihi wasallam. Dul Fatimi ja tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thirrni dy nipat e mi, Hasanin dhe Husajnin. I thiri pejgamberi alaihi salatu wasalam dhe ja pronën pejgamberit alaihi salatu wasalam. Tha kujdesuni për këta. Këta janë dy lulët e banorëve të xhennetit. Dhe i mor dhe i puthin ballë pejgamberi alaihi salatu wasalam. Pastaj i thiri gratë vetë kthej. Dhe tha keni frikë Allahun xhelle xhelaluhu. I porositi, i këshiloj. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam fillon dhe i shtohet dhimbta shumë, i shtohet dhimbta shumë pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe i thot Aishës, o Aishë, atë kujtohet në mishin e helmuar të Khajberit. Thot po ja Rasulullah, thot më ka këput damarin pas shpine, më ka këput damarin pas shpine, shumë kam dhimbt, por dhe të shpresoj që tjetë dhimbta e fundit. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wassalam e mbulon ftyrën dhe ballin e tij me një lecë të cilën ja kishte përgatit Aisha radhiyallahu anha në kofën me ujë. E merr ujin dhe e nxjerr në ballin e pejgamberi alayhi salatu wassalam. Thot la ilaha illa Allah. Thot la ilaha illa Allah. Nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahut. Vërtet vdekja pas ka dhimbta. Vërtet vdekja pas ka dhimbta. Nëse ai ka pas dhimbta, atër që kanë gjenë për gjërësit e tjerë. Atër për nga meri, alihi salatu salam, thot Aisha radiallahu anha, fjalët e fundit që i kumë dëgju për nga merit, alihi salatu salam, duke qenaj në krahrorin tim, duke qenë në prehrin tim, për nga meri, alihi salatu salam, tha es salat, es salat, runë namazin, runë namazin, dhe runë i gratë juve, tha runë namazin, runë namazin, runë namazin, dhe runë i gratë juve, kësillon i mirë me gratë e juve. Thot Aisha radiallahu anha, moment i fundit ka qenë gishti drejt qilit nga anë për nga mberi së sellem, dhe në moment e ka shlu dorën për nga mberi së sellem dhe i ka mbyllë qit e ti të ndërshëm alej salatu vë selam. Thonë të Omer ibn Khattabi, dhe këta e po të gjëshin të gjithë, tha disa hipokrita po thonë se kanë drujet Muhammedi së sellem. Wallahi s'kanë drujet Muhammedi së sellem. Wallahi edhe për Musën ka thënë se ka ndrujet, pa i ka shku te Zoti Xhelle Xhelaluhu. Pasha Allahu ka më kthy Muhamedi alayhi salatu wasalam. Atër tha, mos tani di kanë të thonë se ka vdek Muhamedi s.a.s. se ja ekzekutoi kokën. Erdhi Abu Bekri dhe ja zbuloi ftyrën. Shoki më i dashur i tij, njeri më i dashur i tij, tani të vdekur për shef, 23 vjet e kishte pas shok Muhamedin alayhi salatu wasalam dhe pejgamber. E largoj qarshafin e ti dhe u hudh në përqafim dhe e pudhin në balë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i tha,
bi e bi e në të vë ummi, ja Rasulullah, thëtë këmë dashët më shumë se në nënë teme dhe babën teme. Dhe Allah, ja Rasulullah, më i dashër e kam për muë se baba dhe nana. Tha ja Rasulullah, vdekin Allah dhe ka bërë kader dhe ti e shijove dhe vdekin. Tha Allahu nuk të bandë me shijuve dyherë vdekin. Tha ja Rasulullah, sa i heshëm ke qenë duke zinë gjallë dhe sa i heshëm një i vdekur. Dhe ja bërë lejpë të i këmë për i këmë berë, ale i sratu sratu. Pas ta i dur jashtë. Dhe bidot njerëzve usku të u heshni, Omer i bërtit ke, atër i tha Omer shuj, tha nuk shuj. Tha Omer shuj, tha nuk shuj. Atër i u drejtu njerëzve, tha ngom një muë. Tha oju njerëz, kush e ka adhuruë Muhammedin së sellem, ja Muhammedi ka vdek. E kush e adhuruën Zotin e vetë Gjelle Gjelaluhu, tha Allahu nuk vdeskur. Atër e lezoj fjallin e Zotin Gjelle Gjelaluhu, wa ma Muhammedun illa Rasulun, qad khalet min qablihi rrusul. Tha Muhammedi nuk është tjetër vetë se pengamber, edhe para ti ka pas pengamber. Efe immate, au kutile, in kaleptum ala aqabikum. E nëse vdes, apo vritët, a kini me lanë ju fejen? A i nëse vdes, a kini me lanë ju fejen, që ka lanë plët? Nëse a i vdes, a elin ju fejen? Wa men jenë kalib ala aqibejhi, fe leje durrë Allah e shejja. Kush e le fejen e Zotit, si pa ndam Allahut? Ve se jetë zillahu shakirin, Allahu kam ish përbli pa mirësit. Allahu kam ish përbli besimtarët dhe farëndërusit. Thot Ibni Abasi, e kishmi haru këta jetë. Kjo ajet ishte në Kur'an. Ne e kishmi haru deri sa ne e lexoj Ebu Bekër e Siddiku radiallahu an. Thot Omer radiallahu an, vetë si e kumni Ebu Bekrin të lexu këtë ajet, e kuptova se kjo ajet është hak. Dhe e kuptova se Muhamedi s.a.s. ka ndru jetë dhe ra është shumë bajtë në kamp. Dhe ra është për toke dhe nuk më bajtë në kamp e mija, dhe e kuptova se Muhamedi alayhi salatu wasalam nuk është më me neve. Bilali radiallahu an, kër e ka thire zanin, kër shetë apos për nga beri së sellem. Dhe kër të da thane, shedu en la ilaha illallah, va e shedu en në Muhammed e Rasulullah e ka shiku Muhammedin së sellem. Kër kam rritë kjo pjesë, ju ka ndalë zani. Ka thalë, ja, Allah, ismoj. Hek më një këtë dëtyrë. Smoj, jam sukë kër të thabë, Muhammed e Rasulullah me pa. Hek më një këtë dëtyrë. Atër i thabë, Ebu Bekrit, da Ebu Bekr, unë du me dalë për Medine. Tha pse do me dalë për Medine? Tha smuj me nejtë Medine. E kumë pa Muhammedin së zëllem, ta një smuj. Ebu Bekri tha, jo, s'ki me dalë, që dush me nejtë këto. Atër i tha Ebu Bekr, a mësëm ki liru për vetja për Allah? Tha jo, Allah, për Allah të kumë liru. Atër tha, lem të lirë për hirtë Allahu gjelle, gjelle gjelaluhu. Atër e liraj Ebu Bekri, Bilalin, radiallahu anë. Kjo ishte dita e hanë, ku i mbuloj mërzia, piklimi, qajtëmja, muslimanët, dhe muslimanët duhet me qajtë për Muhammedin alayhi salatu wassalam, nga se nuk ka dikush begatim bi njerëzit ma shumë se Muhammedi alayhi salatu wassalam. Ajna ka mësu, ajna ka eduku, ajna ka bo tërbije, mos me pasin aj kishme qenë të shprenum, mos me pasin aj kishme qenë rakijji, mos me pasin aj kishme qenë të prishur, po aj Muhammedi alayhi salatu wassalam në ka drejtue, në ka thirë namaz, në ka thirë në gjami, në ka thirë Ramazan, në ka thirë në zeqat, në ka thirë haq Muhammedi alayhi salatu wassalam, në ka porosit me qenë të mirë, në ka porosit me i majtë familjet, në ka porosit Muhammedi alayhi salatu wassalam që me vdekë faqe bardhë dhe me jetue faqe bardhë.